Mirëmëngjes, mirësuri kthyet në program. Faleminderit që jeni duke na ndjekur dhe për minutat në vijim kam përshtypjen që duhet të na ndiqni që të gjithë me vëmendje të madhe, sepse vijnë këshilla që janë shumë të nevojshme për syt tan. Dhe po e thot njëri që është me syze. Imagjinoje domethënë. Por ka disa specifika tematika e ditës së sotme, Bora? Po, në fakt do të flasim për problemet me syrin, sidomos për personat që janë diabetik, për ata që vuajnë nga diabeti. Dhe se çfarë është diabeti kur prek pjesën e syve, do të shpjegojnë sot dy mjekët që kemi të ftuar në studio, doktoreshë e shkencave Teuta Haveri, kirurge oftalmologe pranë klinikës së syve tek Spitali Amerikan nr. 1. Mirëserdhë doktoresha. Mirëserdhë doktoresha. Dhe doktor Marko Jakobi, kirurg i vitroretinës, klinika e syve Spitali Amerikan po nr. 1. Mirëserdhë. Është kënaqësi. Atëherë, le ta nisim me shpjegimin se çfarë është prekja e syrit nga diabeti, doktoresha, për një shpjegim specifik për personat që vuajnë nga diabeti. Po, përshëndetje, unë ju falenderoj për temën interesante që keni zgjedhur. Diabeti besoj është një sëmundje shumë e përhapur dhe tashmë njerëzit e din mënyra e kurimit është nëpërmjet insulinës, diabeti tipit parë ose kokrat që merren nga goja diabeti tipit dytë, por ndoshta ajo që nuk është fiksuar ende është që njëri nga organet që preket më shpesh nga diabeti është edhe syri. Pse? Sepse nivelet e larta të sheqerit në gjak për një kohë të gjatë bën që enët e gjakut në gjithë trupin, në zemër, në veshk, midis tyre dhe të syrit të jenë të predispozuara ndaj dëmtimeve. Çfarë tipi dëmtimi? Mund ta them shumë thjesht, nivelet e larta të sheqerit në gjak mund të shkaktojnë fenestra apo zona të vogla të hapura në enët e vogla të syrit dhe prej tyre pastaj dalin elementet e gjakut. Plazma ose elementi ujor mund të dali hemoragji, i cili grumbullohet në brëndësi të syrit. Pra kjo është ajo që ne e quajmë retinopati diabetike, apo prekja e syrit nga diabeti. Ju ndodhë të gjithë pacientëve që janë me diabet? Të ndajnë pak, kujt mund të ndodhë dhe kujt jo? Thuhet, ose teorikisht, me statistika, një pacient i cili ka 5 ose 10 vjet që vuan nga diabeti, është i predispozuar për të bërë retinopatin diabetike. Zakonisht më të riskuar janë ata që mjekohen me tableta, pra diabeti tip 2. Diabeti tip parë i mjekuar me insulin, po themi është më i ruajtur nga retinopatia diabetike, po jo i privuar. Pra, të gjithë llojet e diabetit mund të bëjnë prekje të syrit. E rëndësishme është që në persona diabetik duhet të dihet që në momentin që zbulohet diabeti, të inkludohet në kontrolet rutinë, edhe një kontrolit detajuar i pjesës së syrit, i pjesës së brëndshme të syrit që quhet fundus okuli, sepse duke u paraqitur pacienti diabetik te mjeku okulist, nëpërmjet ekzaminimeve ne mund të shohim nëse ka filluar apo jo prekja e syrit nga diabeti, pra nëse ka filluar retinopatia diabetike. Kështu edhe më që se jemi këtu, dalemi për të doja të pyesja doktorin se sa të shpeshta janë këto raste të prekjes së syve syrit nga diabeti, doktor. Sidomos të avancuar, se ka disa stade. Po, me që se ishim tek stadet që ndau doktoresha. Në proporcion me pacientët që janë të smur me retinopatin, me diabet, nuk janë, për fatë mirë, nuk janë të shumë në numër, por kam parë që këtu në Shqipëri, rastet e avancuara janë të shumëta. Kjo pse ndodhë? Sepse një nga shtyllat kërësore të terapisë të diabetit, por sidomos të retinopatisë diabetike, nuk është vetëm thjesht përdorimi i medikamenteve, por edhe si insulina dhe mjekimet e tjera të diabetit. Nuk është e mjaftueshme të përdoren ilaçet nëse në njëjtën kohë nuk ndiqet një dietë e përshtatshme. Dhe unë kam vënë re që në Shqipëri është tashmë e vështirë që pacientët të përdorin ilaçet e duhura.
figuriamoci la dieta. Dhe të pastaj të mendojmë që mbajmë dhe një dietë të përshtatshme. E così, però, edhe në Itali ndodh kjo gjë, por këtu kam patur raste që janë lënë fare pas dore. Dhe kur arrihet në këtë pikë, nuk mund të bëhet gjë tjetër sepse të procedojmë me një terapi kirurgjikale. Dhe kjo terapi bëhet nëpërmjet già fortemente danneggiato. Kur syri është prekur, është dëmtuar shumë dhe komplikohet dhe trajtimi, ka komplikime dhe mbas ndërhyrjes kirurgjikale. Dhe pyetjes se çfarë garancie më jep doktori për të bërë këtë, për të patur sukses dhe ndërhyrja, në fillim unë nuk dija në fillimisht se çfarë t'i jepja, çfarë përgjigje t'i jepja. Dhe më pas unë përgatita një lloj përgjigje që është garancia që unë jap është që nëse mbetet kështu, sepse për ndryshe do të mbetesh i verbër. Dhe me ndërhyrje ne mund të t'japim një mundësi, ndoshta jo për ta përmirësuar, por për ta stabilizuar më disi situatën. Dhe pjesa më e madhe njerëzve binden me këtë, sepse kur arrijmë në ndërhyrjen kirurgjikale, në një retinopati kirurgjikale, kemi arritur pikërisht në fund të gjës. Po në fakt më shëse ne përmendëm disa nga elementet. Përveç tipeve të diabetit, janë këto stili jetesës, dieta që duhet ndjekim, kura që duhet marrim. Mua më shqetëson pjesa se sa të interesuar dhe se sa më pas në kohë mund të vinë këta persona me diabet të avancuar. Dhe duhet theksuar një gjë në fakt që është shumë e rëndësishme, sepse retinopatia diabetike kalon në 4 stade. Pra nuk fillon direkt në stadin avancuar, që përmendi dhe doktori, dhe që ka nevojë për ndërhyrjet kirurgjikale të avancuara të vitroretinës. Sa më të vogla për para? Ka tre stade të retinopatis diabetike që janë fillestare dhe të cilat fillojnë me ullje të moderuara të shikimin ose dhe mund mos ketë fare ankesa pacienti, sidomos kur fillon në periferi dhe shikimi ruhet për një farë kohë. Ideja është që nëse ne e kapim retinopatin diabetike në shkallën e parë, të dytë ose të tretë, atëhere trajtimi është më i thjesht, pa ndërhyrje kirurgjikale, thjesht në përmjet mjekimeve ambulatore, aplikimit të lazerit argon, që është i padhimshëm dhe bëhet jo në salë kirurgjikale, por në klinika ambulatore, dhe aplikimi i substancave, injekcioneve që quen anti-VEGF, të cilat e blokojnë diabetin në stadet e hershme të zhvillimit të ti dhe nuk lejojnë që shikimit të dëmtohet dhe të kalojnë në fazën e 4-të ku ka nevoj për ndërhyrje kirurgjikale më të komplikuara që sjaroj edhe doktor Marko, ndërhyrje kirurgjikale të vitroretinës, të cilat pastaj janë, po themi, rezervuar për një stad të dëmtimeve më të mdhaja, aty ku fillojnë hemoragjit, ku fillojnë shkolitet e retinës. Por e theksoj që nëse një pacient diabetik kontrolohet herët... Ja, se këtu dhe të dilja, sa shpesh duhet të bëj kontrolin e syve, po e them këtë dojë forme, pra të një kontrol okulistik të ekspertët, sigurisht, një isëmur me... Dy herë në vit. Dy herë në vit është detyrueshme. Dy herë në vit, një herë në 6 muaj, paraqitet tek një mjek okulist, bëjnë një vizit, po themi, rutinë, përcaktojmë sa është shikueshmëria, masim tensionin e syrit dhe bëjmë një... A nuk ka ndonjë kontrol specifik shumë të... Ka, një ekzaminim të detajuar të pjesës brendshme të syrit, që quhet retina dhe aty ku dëmton diabeti. Ajo ekzaminohet në përmjet biomikroskopit, ishte një ekzaminim që ju e patë edhe në ekran, është një ekzaminim i thjesht, dhe nëse ne aty dalojmë shënja që diabeti ndërkoh ka filluar në syrë, atëherë rekomandojmë të bëhet skaneri syrit, që një nga ekzaminimet ishte dhe më parë në ekran, dhe ajo është e thjesht. Në përmjet asaj, në shohim sa shtresat e retinës janë të prekura. Në qëfar stadi? Në qëfar stadi dhe fillojmë direkt trajtimin, qoftë me lazer, qoftë me substanca anti-VEGF. Dhe theksoj, ky kontrol dhe trajtim duhet të jetë rutinë. Ka persona, doktoresha, për të folur edhe me raste konkrete, ka persona që janë diabetik, janë të vejdishëm që marin përveç tabletave, mund të marin edhe insulin. Nuk vendosin të bë një vizit tek mjeku okulist, por marin syzet e pare që mund t'ju dalin në treg, me ato numrat fiktiv plus 2 ose minus 2, minus 3, plus 3, dhe në këtë situatë duket sikur e agravojnë situatën me retinën.
kjo është e gabuar, sepse dakord që ti mund të marrësh një palë syze dhe momentalisht mund të shikosh mirë. Por nuk e di se sa e ke në mendje. Por ti nuk e di se çfarë po ndodh në brondësitë të syrit tënd, në zonën e retinës, sepse e theksova që ka forma të diabetit në sy që fillojnë në zonat periferike. Dhe ti s'e kupton fare. Dhe ti nuk e kupton sepse gradualisht dëmtohet retina periferike dhe pacienti në thonjza apo pret që të bjerë shikimi qendror që të paraqitet tek mjeku, pa atyre është vonë. Kështu që nuk duhet të pritet që të bjerë shikimi, pasaj të paraqitin te mjeku, po do të thosha që paraprakisht, nëse zbatoni këtë kontrollet rutinë një herë në 6 muaj, atyre jemi në gjendje që të bllokojmë retinopatin diabetike në stadet e para dhe me trajtime minimalisht invazive, pa operacione madhore, të ruajm shikimin për një kohë afat gjatë. E kuptoj. Do doja gjithashtu të thosha e rëndësishme shumë është edhe kontrolli dhe ndjeka tek mjeku endokrinolog, sikurse theksoi doktori, pavarësisht terapisë që ne bëjmë nga ana okulare e syrit, e rëndësishme është ruajtja e nivelit të sheqerit të gjatë, të glicemisë. Pra duhet ndjekur edhe pjesa e glicemisë në gjak në përmjet rekomandimeve që jep mjeku endokrinolog. Ne kuptoj. Dhe sidomos mjekimi dhe hipertensionet arterial, sepse të dy bashk, diabeti, tensioni, janë faktor risku të cilët nëse nuk mjekohen, atëhere përforcojnë njëri tjetrin dhe shkaktojnë avancim të dëmtimeve të brëndshme të syrit. Pra unë do thosha që kjo bashkëpunim mjeku okulist, mjeku i familjes, endokrinolog, duhet tjetë, do me thënë, në ndimes të njëri tjetrit. Por në rand të parë, pacientit duhet bëhet koshien që këto vizitat rutin të mos i shtyjë. Të mos i anashkaloj. Të mos i anashkaloj, dhe sidomos mjekimin që rekomandon mjeku okulist me argon lazer apo me injekcione, që janë për stadet e para, të mos i neglizhoj, mos i lërë pas dore. Doktora, ka një mosh të përcaktuar ose të përafërt të pacientëve të cilët arrin në stadet gati kirurgjikale ose dhe kirurgjikale, apo s'ka të bëj mosha fare, ka të bëjnë vetëm faktorët që ne përmendëm? Beh, l'età dipende anche da quanto tempo il paziente è diabetico. Mosha varet edhe se sa ai smur, se sa vite ka ai smur nga me diabetin dhe çfarë trajtimesh mjekësore merr dhe sa kohë ka që nuk bën një kontroll tek okulisti. Të themi që nuk ka një moshë të caktuar. Diciamo che è molto importante mund të themi që është e rëndësishme që atë në që tha në fund doktor Esha, që trajtimi i diabetit është për të evituar retinopatin, është një trajtim që duhet të bëhet në një ekip mjekësh, është mjeku i familjes, që zbulon sëmundjen, që e dërgon pacientin e tij tek endokrinologu dhe më pas ai i sugjeron pacientit që të shkojë të vizitohet tek okulisti. Nëse ky zinxhir i mjekëve funksionon, është më e vështirë që të arrijë në stadet e avancuara. Le të themi që retinopatitë më të këqija, domethënë stadi i fundi i sëmundjes është në tek pacientët mesatarisht më të rinj në moshë, por që kanë filluar që të rinj që të jenë smur me diabet. Sidomos me ato ilaçet, tabletat që merren kanë më shumë rrezikshmëri, por edhe me insulinën, por dhe përdorimi prej shumë vitesh i insulinës mund të provokojë, mund të krijojë probleme, sepse sidomos kur është lënë pas dore sëmundja, flas për retinopatinë diabetike, në një farë pike ajo bëhet një sëmundje shkatruese. Mund të ketë glicemi të mirë të kontrolluar, por ka një retinopati të diabetike të madhe. Duhet të evituar kjo gjë nëpërmjet kontrolleve nëse retinopatia ka lindur, është faqur në stadet më të hershme, sepse më pas është shumë e vështirë që ajo të kontrollohet. A ju ndodh shpesh të shikoni pacientë të cilët janë në këtë stad, bëjnë ndërhyrje, jepen këshilla nga ju, nga gjithë ekspertët, dhe pastaj vazhdojnë akoma të kenë një stil jetese i cili nuk është i mirë dhe nuk e mbajnë nën kontroll më diabetin, se mendojnë që okay, unë e bëra, e mbarova, jam okay tani, bëra ndërhyrjen.
kjo është, mendojon, ajo qelë si kryesor që duhet të sqarojmë, sepse ka shumë pacientë të cilët vinë dhe ndjekin për një farë kohë diabetin, 2-3 muaj, bëjnë trajtime, 3 seanca lazer, bëjnë një injekcion në sy, dhe pastaj zhduken për një periudhë disa vjeçare. Se ndihen mirë, pak. Okej, që ndihen mirë, por kjo nuk do të thotë që diabeti gjatë gjithë kohës ka qenë kontrolluar. Pra është e rëndësishme që dhe kontrolet të jenë rutinë, ashtu sikurse kontrolet tek mjeku endokrinolog. Vlerat e sheqerit në gjak diabetikët janë të instruktuar tashmë që i masin disa herë në ditë. Ashtu dhe trajtimi i syrit diabetik duhet të jetë jo një herë në 5 vjet, po duhet të jetë minimalisht të paktën një herë në muaj në stadet e avancuara, pastaj në një herë në 3 muaj, një herë në 6 muaj. Por absolutisht këto periudha që janë trajtimi intensiv dhe pastaj të bësh një pauzë disa vjeçare mund të jetë një kthim mbrapa në terapi. Kështu që ka shumë rëndësi që të ndiqen gjithë ato instruksionet që jepet nga mjeku okulist. Pra të bëhen trajtimet në kohën e duhur, për shembull injeksionet ose terapia me lazer që ne rekomandojmë për një periudhë 3 mujore. Pastaj gjithmonë ajo që është më rutinë i kërkohet pacientit që mbas 3 muajve të vit paraqitet për të bërë një skaner të syrit. Dhe kjo është shumë e rëndësishme, sepse mbas 3 muajve ne duam të shohim ecurinë e diabetit në sy. Mund të ketë nga ata që thonë, ok, po e kaloj këtë 3 mujor sepse unë ndihem mirë. Dhe kjo është e gabuar, sepse nëse ti vjen 3 mujorin tjetër, atëherë mund të ketë çeduar diçka gjatë kësaj periudhe që nëse do ishte kapur më parë me një seancë lazer ose me një injeksion mund të ishte bllokuar. Pra duhet ndjekur me rigorozitet ato kohët e rekomanduara nga mjeku okulist. Po? Invece dopo ndërsa pas ndërhyrjes kirurgjikale di retinektomia, sepse kur bëhet një ndërhyrje për retinopatin diabetike, ne hym tek syri, hiqet ajo pjesë, gjitha ato membrana që mund të kenë që mund të stakojnë retinën. Pas një ndërhyrje të tillë, mund gjatë një kësaj ndërhyrjes bëhet një trajtim i gjerë i retinës, është më e vështirë që në kohë të riformohet një retinopati proliferante. Por duhet patur kujdes, sepse pavarësisht ndërhyrjes duhet bërë kontrollet, për shkak të diabetit mund edhe të krijohet një edem në zonën qendrore të retinës, sepse në ndërhyrje ajo zonë nuk preket. Ose preket sa më pak që tjetë e mundur, sepse është një zonë e paprekshme, është një zonë nobile, fisnike, që nuk preket, më e rëndësishme. Retina bombardohet gjërësisht me lazer për të evituar këto membrana që veshin, që kanë kryuar këtë shumë mim. Pas ndërhyrjes të këti loj, nëse pacienti kontrolohet, mund të ketë një rekuperim të mirë të shikimit, të është qëndrushëm në ko. Por është më mirë që të mos arrim në këtë qëllimi. Kjo është steloskopo. Shiko, sot kemi mësuar në fakt në këtë bised që tek klinika e syve, tek Spitali Amerikan 1 që e keni në Laprak, e gjeni këta dy mjek fantastik të cilët ju ndihmojnë shumë që ju të menaxhoni një problematik kaq të madhe që është pikërisht syri diabetik si quhet në zhargon. Apo jo, diçka të fundit, do doja se jemi duke e mbyllur. Një këshill, mjekët këshillat i kanë të rëndësishme. Do të drejtohesha të gjithë personat diabetik në ndihmoni që së mundjen tuaj të trajtojmë lehtë. Pra, duhet paraqiteni në kohë, sepse për fat keq, sikur e tha doktori, ende në Shqipëri vihen re retinopati diabetike që paraqiten në shkallët e avancuara. Nuk ka pse. Në kushtet që ne sot kemi të gjithë teknologjinë e avancuar, kemi skanerin e syrit, kemi ekografinë okulare, diagnoza mund bëhet shumë thjesht në përmjet një vizite e rutin për të parë shkallën e retinopatis diabetike dhe duke aplikuar substancat anti-VEGF, të cilët para disa vitesh ne nuk i kishim në dispozicion, por tashmë janë vënë në dispozicion dhe realisht aplikimi tyre i kombinuar me lazer dhe i kombinuar me ruetje në nivelit sheqerit në gjak, ka një siguri për shikushmërin afatgjat të personit diabetik. Ju ndryshon cilësin e jetës.
sepse shikimi ka të bëjë me cilësinë e jetës. Patjetër, pa diskutim. Të gjitha këto këshilla në vëshmën dhe diçka nga doktori. Një këshill të fundit, doktor. Unë mendoj se është thonë gjithçka. Këshilla që jap, e para të shikohet programi që ne sapo. Nëse nuk është parë të regjistrohet dhe të dëgjohet, sepse ta themi si të gjithë gjërat, të përandalosh është më mirë se sa të kurosh. Kështu që më mirë është të kontrolloheni, nëse keni diabet, nëse duhet të shkoni te mjeku, duhet të shkoni të thonë që ju thot mjeku, të bëni atë që ju thot mjeku, dhe vizita okulistike duhet bërë për të evituar këto drama që pastaj përfaqësohen nga kjo sëmundje, nga ky diabet i syrit. Gjithsesi, e kanë mundësinë shikuesit ta gjenë në YouTube, në kanalin tonë zyrtar të KBC News Albania, këtë intervistë, këtë bisedë dhe gjithka që farë ndodhë në program, për të marrë informacionin e duhur. Faleminderit shumë që ishit. Shumë faleminderit. Faleminderit. Kënaqësi të merrni me këtë këshillë. Tani, ne do bëjmë një pauzë të shkurtër publicitare, pastaj do vazhdojmë me Florencën, unë, ndërkohë që ti. Albani me Florencën, ndërsa me mua bashkë edhe me Kelin dhe Romina, do shihemi të hënën. Pafshin fundjavë të këndshme. Shihemi pas pak, ne. Vetëm pas pak. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.